Angel Shira, ka pasur një incident të rëndbrëmjen e kaluar gjatë një loje. Teksa luante, ajo ka thyrë krahën duke u dërguar kështu më njëherë për në spital për mjekim më të specializuar. Jo vetëm kaq, por ajo ishte nënshtruar edhe një operacioni. Në fillim banorët po qeshnin me situatën e Angelit, duke mos e besuar moderatorën. Por më pas, të gjithu angazhuan për të ndihmuar atë. Një ndërta ka qenë dhe Donaldi, i cili ka patur konflikte me Angelin. Aktori ka qëndruar gjithë natën zhuar, teksa kujdese për Angelin. Madje moderatori a bërë habime veprimet e tij. Por si do reagoj Beatrice nga jashtë Big Brother?